A duhet pranoj presidenti Trump një debat të dytë? A i tha se unë nuk kam nevojë sepse e fitova debatin e parë. Në fakt, debatin e fitoj Kamala Harris si mas polleve, por nuk pati në një ndryshim tek independentë dhe të pavarurit, pra e përsia e Kamala Harris vazhdon tjetë minore në margjin e gabimit. Ka gjasa nga pollet që Trump është përpara në Pennsylvania, ndërkohë që Kamala Harris është përpara në Michigan. Në qoftë se Trump do të dëgjonte këshilltarët, duket se ka filluar të dëgjojë Bill O'Reilly-n, do të ishte fitues i padiskutueshëm. Dhe në qoftë se bëjmë një paralele me një president të madh republikan, Ronald Reagan, Reagan i pati një debat shumë të dobët me Mandel, ishte zvonës president, dhe humbi. Këshilltarët e tij i sugjeruan që duhet pranonte një debat të dytë. Dhe në debatin e dytë, një javë përpara zgjedhjeve, Reagan triumfoi.